Përshëndetje edhe njëherë, për nxënës e klasës Vita 4, drejtimi elektroteknikum i teknologjisë e informacioneve, ose IT, pranë shkollës son të mesme teknike Preshevë në Preshevë. Unë jam profesori juaj Sëmundjen Ameti, i cili ju ligjëroj lëndën e bazave të elektroteknikës 2, dhe në vazhdim do të shtjellojmë edhe një njësi të re mësimore. Para prakisht të tregoj se gjatë shtjellimit të njësive të kaluara mësimore, kemi përdorë dy lloj të domeneve. Domen do me thonë një formë e të shprehurit. Ajo është forma e domenit kohor dhe forma e domenit kompleks. Ne në domenin kompleks kemi punu shumë, për arsye se kur të fillojmë të shtjellojmë detyrat më të komplikuara, ato do të i realizojmë shumë më lehtë përmes domenit kompleks, apo të formës komplekse. Gjë që mua më ka shtyt që të bëj një apo më shumë orë shtesë për natyrën e numrave kompleks. Dhe kemi thënë se, nëse i kujtohet, shprehja komplekse për rezistencën është e barabartë me ZR U kompleks thyje për I kompleks që është e barabartë me U thyje për I që është e barabartë me R. Pra kjo është sa i përket rezistorit. Pasta e kemi shqyrtue në domenin kohor dhe në domenin kompleks mënyrën se si sillet bobina në një qark te i cili vepron një tension alternativ. Dhe kemi thënë se numri i cili paraqitet me XL paraqet reaktancën induktive të bobinës ose rezistencën induktive të bobinës që shënohet me XL dhe që është e barabart me omega herë L ose në kur të zavendësohet omega me 2π herë si e jep shprejen XL e barabart me 2π herë frekvenca herë induktiviteti. Kurse nëse këthemi në domenin kompleks, ZL kompleks është e barabart me UL kompleks thyje për I kompleks. Nëse i kujtohet UL-ja në formulen e formës trigonometrike ishte J herë UL thyje për I që ishte e barabart me J herë omega herë L. Pra, kjo është formula për domenin kompleks të bobinës. Kurse tash dhe të vazhdojmë me njësin e remësimore me titull rezistenca reaktive e kondenzatorit ose shpeshe përdormi dhe përdoret rezistenca kapacitive e kondenzatorit. Pra rezistenca reaktive e kondenzatorit ose rezistenca kapacitive e kondenzatorit. Rezistenca kapacitive e kondenzatorit ose rezistenca kapacitive shënohet me XC, pasi që është fjala për kondenzator, dhe është dhënë me shprehjen, pra jepet me shprehjen të kësaj forme. Rranja katrore, vija thysore, një thyje për omega herë C. Tu e kemi omega herë L, tu e kemi një thyje për omega C. Gjithsesi, tensioni në skajet është UC i barabart me, nëse omega në kthejmë, nëse i kujtohet omega herë T ishte e barabart me 2π, ti këtu hit omega ishte e barabart me
2pi suja për t, një suja për t ishte frekvenca, pra omega ishte 2pi here frekvenca, dhe zavendësojmë këto, një suja për 2pi here f here c. Pra kjo është formula, po e vizatoj me shkruajnë të kuqe, dhe tensioni në skajet. Rezistenca kapacitive e kondenzatorit është mallësi reale dhe është mallësi pozitive. Kurse njësia e saj është, pra është reale dhe pozitive, dhe njësia e saj është, mos të harrojmi, gjithmonë është ohmi. Pra është fjala për rezistencë që ne e shënojmë ndryshe edhe të barabartë me shenjen greke ohm. Edhe këto vlenë disa parime. Në një, vlera momentale. Vlera momentale bile ajo është barabart me i të vogël, që është barabart me u c thyje për x c, nuk vlen për qarkun me kapacitet. Në ndë, vlera momentale. Vlera momentale e shënojmë me i të madhe, pra, ishte barabart me u, thyje për x, c, dhe vlen. Vlen, pra. Dhe në tre, vlera efektive. I efektive, që ishte barabart me u efektive, thyje për x, c, edhe kjo vlen. Vetëm se vlera momentare nuk vlen. Pra, nga shprehjet e mëparshme vim në vlenjë që paraqitet kohore, dhe ato mund gjithashtu të paraqiten edhe në formë komplekse. Kretë kjo ishte forma e paraqitjes në domenin kohor. Kurse tash, mas i ta fshi tabelen, do të i tregojmë se si paraqiten këto në domenin kompleks. Durim prakë të pak, dhe sa ta fshi tabelen. Nëse ju kujtohët diagrami fazorik, u tjone shumë japranësi diagramit fazorik, se përmes diagramit fazorik na jemi ndjendje me rikujtu e cilja është para, cilja është mbrapa. Në diagramin fazorik, tensioni ishte boshti fazorik, ose i fazës, unë e quj boshti fazorik. Tensioni ishte i përputhshëm me boshtin x, kurse rryma shkonte përpara tensionit për këndim pi të dytat. Më thonë që këto është pi të dytat, ose 90 shkall, që i ka ndo është 90 shkall, kurse forca elektromotorike e c ishte e njëjtë, por me kohje të kundër nga UC-ja, pra për 180 shkall ose pi. Kjo është 180 shkall ose pi. E tash, nëse e marrëmi në formë komplekse, pra kemi kalu në domenin kompleks.
Në domenin kompleks, tensioni i cili krijohet në skajet e kondenzatorit është i barabart me vlerën EC komplekset të barabart me vlera maksimale EC herë sinusi i këndit. Bilenerë për marmi, para sinusit për marmi vlerën eksponenciale herë N J herë pasi që është pi, e marrim në pi, pra. Kur ta zbërthejmë këte, në formë trigonometrike, EC, vlera maksimale, herë, kjo zbërthejat si kosinusi i këndit pi, plus J sinusi i këndit pi. Kjo është e barabart me krejt është i barabart me E, C. Arsia është e qartë, se sinusi që kjo është i barabart me 0, që kjo është i barabart me 1, kosinusi e pra, kosinusi i këndit pi është i barabart me 1, sinusi i këndit pi është i barabart me 0, edhe vlera e saj është e barabart me E, C. Kurse tensioni, UC në formë komplekse është i barabart me vlerën e maksimale UC herë e në J e tash që që një boshtin fazorik këtu përputhët me boshtin fazorik pra këndi është 0 shkall pasi që është 0 shkall UC herë e në J, 0 është e barabart me 0, me 1 më fali, logaritmi i 0 është 1, i e është 1, herë e 1, kjo është e barabart me U, C. Dhe e kemi në fond rrymën në formë komplekse i C të barabart me vlera maksimale ose nëm kuptohet që është vlera maksimale, herë e në jot, i atash është pi të dytat, e në pi të dytat. Nëse këto e shëndrojmë në formë trigonometrike, i maksimale shka shumëzon kosinusin e këndit pi të dytat, plus jot herë sinus pi të dytat. Kosinusi i pi të dytave është 0, sinusi i pi të dytave është 1, dhe vlera i C është barabart me i maksimale herë j, pra kjo është barabart, një që nuk shkruhet, j herë i maksimale. Pra kjo është vlera e tash hersi i vlerave komplekse efektive të tensionit dhe rrymës në formë komplekse u c thyje për i c ose i vetëm se është i barabart me u c e patëm të barabart me UC. Kurse, i e ishte J herë i. Kjo është të barabart me, nëse i kujtohet UC thyë për i, ishte e barabart me, ishte i barabart me, ishte i barabart me XC. UC thyje për i, pra XC ishte e barabart me U thyje për i. C, pra që kjo edhe që kjo, në japin XC-n herë J. Ose ndryshe e shkruan J herë XC. Nënën tjetër, ZC-ja
Nëse i kujtohet një gabim e kemi bot vogël këto. Po e përmisojmë, njerëz gabojnë, po edhe përmisojnë. Kjo ishte e barabart me një thyje për jot, here xc. Në anën tjetër, xc ja ishte me formulen, që edhe ma si një thyje për omega here c, pra impedansa, ose rezistenca reaktive e kondenzatorit, ose rezistenca kapacitive e kondenzatorit, është e barabart me ZC e barabart me një thyje për jot omega, here një thyje për omega here C. Kjo është e barabart me një thyje për jot omega here C. Në raste, në shumë raste, mund me jotin me qitë nalt, kur ta qesë me jotin nalt, kjo e ndronë shenjën. Bëhet minus jot, thyepër, një thyepër, omega, here, c. Pra që kjo është prehja e përgjithshme, që bilem përshenojnë pak më mirë, jot, omega, here, c. Edhe një herë përshenojmë, ZC-ja është barabart me minus jot thyepër omega here C, që është rezistenca kapacitive e kondenzatorit ose rezistenca reaktive e kondenzatorit. Pra me këto i përmbrëllëm që të tri rezistencat, vetëm se nëse mu përmbrëllë koha, UC-ja është e barabart me ZC here I, gjithsisht I-ja është e barabart me UC thyje për ZC, që paraqesin tri format e ligjit të Ohmit në formë komplekse. Pra për shenoj e nëherë ligji i Ohmit në formë komplekse, ligji i Ohmit në formë komplekse për kapacitetin ose për kondenzatorin, dhe kjo ishte e treta. Ju faleminderit për kushtim, besoj se keni shumë me marrë diçka nga kjo ligjërat. Shihemi në një sitë e ardhshme mësimore. Faleminderit. Kërkoj falje për dy gabime që më kam përvjellur gjatë njësisë së fundit dhe po tentoj të i përmisoj. Në rastin konkret, në shprehjen e forcës elektromotorike që indukohet EC, kur e kemi bërë cosinus pi barazime 1, është pra një gabim, se kosinusi i këndit pi është i barabart me minus 1. Prandaj këtu nuk është plus 1, po është minus 1, dhe shprehja e përgjithshme merr formën minus, pra e c komplekse është i barabart me minus e c. Dhe gabimi i dytë ka ndodhë në fillim, kër e kemi definuar reaktansën ose rezistencën reaktive të kondenzatorit, dhe kemi thonë se ajo është barabart me xc barabart me 1 thyje për omega here c. Unë në vazhdim e kam bërë kështu, u e barabart me 1 thyje për omega here c, kjo është gabim, pra s'mund me pas tension këtu kur nuk ka elemente të
të rrymës, por duhet të shenohet se x, c-ja është barabart me 1 thyje për omega herë c, që është barabart me 1 thyje për omega c-ja është 2 pi herë f herë c. Pra kjo, x, c-ja është barabart me 1 thyje për 2 pi herë f herë c. Pra, kërkoj falje për këtë gabim, që ta shëvërjeva, shpresoj se herëve tjera nuk do të bëjë kësi gabimi. Faleminderit për kushtim. Mirupafshim.